4 dhjetor 2025 jemi në ditën e Jupiterit. Përshëndetje, unë jam astrologja Denisa Shyle. Do të flas në lidhje me ndikimet astrologjike që do të kemi gjatë kësaj dite. Vetëm disa orë na ndajnë nga hëna e plot, kjo do thotë që të gjitha emocionet, impulset dhe instinktet tona janë vërtet shumë të zmadhuara. Në mënyrë që të mos bien për tyre, normalisht duhet të jemi shumë të kontrolluar. Për fat të mirë, gjatë kësaj dite kemi një efikasitet vërtet shumë të lartë, jemi shumë praktik. Dhe mënyrë se si komunikojmë edhe me veten tonë, po ashtu dhe me ambientin që na rrethon, është vërtet shumë pozitive. Mund të dallojmë shumë mirë detajet, prandaj edhe nëse kemi një temë për të cilën nuk jemi të sigurt, si për sa i përket marrëveshjeve që kemi bërë të shkuar, apo edhe diçka që dëshirojmë ta fillojmë në këtë moment, është një ditë vërtet shumë ideale për të rishikuar edhe një herë, dhe për të shtuar apo për të hequr detaje. Duke qenë se retrograda e Mërkurit ka mbaruar, çdo gjë që fillojmë në këtë moment ka një jetë gjatësi dhe mbi të gjitha na sjellën të ardhur materiale vërtet të mira. Bashkëpunimet vazhdojnë që të jenë të vlefshme dhe shumë fitimprurse edhe gjatë kësaj dite. Në qoftë se kemi vështirësi për të kryer një balans midis emocioneve dhe logjikës tonë, këshilla do të ishte që të shikojmë në një perspektivë më të gjerë dhe të analizojmë se cilat janë gjërat të cilat do të na shërbejnë më tepër në të ardhmen. Sa për ndikime që do të ketë hëna e plot, mund të mësoni nga videoja që kam përgatitur në lidhje me këtë temë. Mund ta gjeni te kanali im YouTube-it. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë dhe me yjet.